Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Arben Elistani, i shoqëruar edhe nga deputeti Aldo Bumçi, bashkëbiseduan me banorët të Dërmiut për prishjen e kishës së fshatit të tyre nga autoritetet qeveritare. Elistani e vlerësoi prishjen e kishës si një akt arbitrar që kthen vendin në kohrat më të errëta të diktaturës, por edhe një akt për të hequr vëmendjen e qytetarëve nga problemet e mëdha të tij, si trafiku i drogës apo situata e rëndë ekonomike. Pak dhirë sot në mëngjes, në errësirë të plot, Rama dhe Kokdhima shëmbën kishën e Shën Thanasit, një veprim monstruoz, një veprim me precedent vetëm në kohrat më të errëta të diktaturës komuniste, një veprim që i vëminat bashkëtesës ndërfetare, një traditë shumë të mirë të shoqërisë shqiptare, një veprim që na kthen pas në kohë, një veprim i bazuar mbi diktatin, mbi dhunën, mbi arbitraritetin. Kanë terrorizuar banorët e zonës, ne takuam disa prej tyre, por t'ju them drejtën ishin të frikur, sepse ndërkohë pasi kanë shëmbur kishën, fadromat kanë vajtur të shëmbin dhe pasuritë e tyre, dhe një diktat i tillë shtrëmbron pa mas gjithë konceptin e demokracisë dhe lirisë ku jetojmë. Ndërkohë, deputeti Aldo Bumçi tha se prishja e kësaj kishe ishte një lajm i keq, që vendi s'mund ta ketë pas historisë të trisht në kohën e diktaturës. Bumçi shtoi se qeveria duhet të kishte ndjekur një rrugë tjetër, e jo këtë sjellje primitive. Pas asaj historie të tmeshme të shkatrimit të kishave dhe xhamive, të përzekutimit të klerit, Shqipëria nuk duhet prodhonte më lajme të prishjes objekteve të kultit. Është e paimagjinueshme mbas 25 vitesh. E dyta, ne duhet të respektojmë të gjithë trashëgiminë tonë historike dhe kulturore, dhe këtu në Dërmi, dhe në këtë vend. Jemi të vënuar për të vendosur përmendore për hapjen e shkollave para shipe si në Breg, edhe në Kurbin dhe në Lezhë, para 400 vjetësh, por asgjë nuk mund të përliq këtë sjellje barbare primitive. Nuk mund të vi shteti më të prishë objekte kulti.